Zyrtarisht në Ministrinë e Transportit dhe Infrastrukturës është dorëzuar projekti për rrugën turistike të Velipojës dhe ajo shumë shpejt do të jetë realiteti bashkisë së re. Me këtë lajm të shumëpritur, nisi takimin e tij me strukturat e lëvizjes socialiste për integrim në Velipojë, deputeti Agron Çela, i shoqëruar nga koordinatori Gëzim Podgorica. Deputeti Çela falenderoi strukturat për punën e bërë deri më tani dhe prezantoi një herësh kandidatin për këshillin bashkiak Salvador Ceraj. Marrim sa më shumë vota, mbledhim sa më shumë shokë, miq e dashamirë. Ta ftesim zotnin, se zotnia dhe më thonë, besoj që i din halet ma mirë edhe problemet ma mirë të Velipojë se sa një tjerë. Më thonë, e keni djaltuin, e keni miktuin, jep një mundësin dhe më thonë që të përfetsojt mirë atje në këshidin bashkjak, por në një kusisht, hajde, bashkone se si që kam ba, dhe më thonë, këto dy vite, dhe më thonë, për shok dhe miqët e mi, dhe më thonë, në Velipojë, dhe më thonë, mas datë si së të një, dhe bëj ma shumë, të kena mundësina ma shumë, bashkira shumë e male, mundësit janë shumë atë maja, dhe përveç thjesht investimeve dhe zbukurimeve që i dojapim kësaj zonë, po qeshtja dhe e punësimit është qeshtja, dhe më thonë, e prekshme dhe nevojshme shumë për ne, por realisht unë e kam Velipojën, dhe më thonë, si pik dopt, për shumë arsye, e herë në dalë parë, për vetë afërsin që ka, për vetë plazhin që ka, për vetë dhe më thonë vëmendin që do i krijoj edhe unë, por edhe deputet tjertë majtë, por një kusisht edhe vetë kandidatja, kryetarja e unë i thamë kryetarja si më pëlqen, dhe më thonë këti bashkëdari do të këtë vëmendin tjertë zakonshme, edhe qeveria e unë, edhe jo më më këtë edhe dje, a që projekti rrugës Velipojës, rrugës të e, a që në zyrat e kryeministrisë, ku e ka bë projektin zyra rajonale e rrugëve, zoti Nikolin Detbuka, që një pjesë e ju e njihni mirë. Ajo që tha me drejtë Agronin në 2013, ku kemi ardhur, vërtet ke ka keni bërtham shumë e vogël, dhe fakti që jemi sot ka shumë, dhe me tendencë rritje, të regon që gjërat kanë shku mirë, por përmes se ati asaj motëve që ne kemi, investime dhe punësime, sigurisht, dhe bëjmë për mundur që lëvizja jonë tjetë edhe ma fuqishme dhe njerëzit tjenë të njenë shumë ma mirë, të njenë shumë ma me besim të këne. Fakti që ka besim të këlesia të regon që disa gjera ose shumisën e gjerave, në të vërtet i kemi ba ashtu si shduhet, ne e dim që ka shumë gjera tjera për të realizu, ka shumë probleme që kanë ngellë, por mendojmë që hap pas hapi do shkojmë aty ku duhet, aty ku doni ju, aty ku dojmë edhe ne, edhe aty ku dojmë gjithë bashkërisht. Vet kandidati për këshillin bashkiak Cera i ftoi të gjithë banorët e Velipojës dhe qarkut Shkodër t'i japim kësaj bashkie të re drejtimin e duhur duke votuar LSI-n dhe kandidatën e majorancës për këtë bashki. Partia Lëvizja Socialiste për Integrim është një parti e fuqishme që për çdo ditë është në rritje dhe për kjo e juaj shihet nga pjesëmarrja. Dëshirojmë që da mbështeti në këtë fushat për zgjidhjet për këshillat bashkiake dhe për kryesinë e bashkisë Shkodër. Senatori i Gjurë kuptan që është shumë e limit jonë. Edhe vetë përtej, bashkin nga shqiptarë që me t'i pojë të rejmë sëtë nuk e ka të zjerë njëri ma të edukum, njëri ma serios, njëri ma të këndorë. Pra nga njëna shumë të knashën, edhe nga si t'jafë, jeta shumë të dashën me Salvadorin që është edhe se ija. Kështu që unë i këshilla që gjithë që të mështesin Salvadorin dhe se jo Salvadorin, po shumë shokë si Salvadorin tjetë edhe në pozicionit tjera. Pritja rezervuar për deputetin Çela dhe struktura drejtuese të LSI-s ishte e veçantë dhe mbështetjet e kësaj force politike premtuan fitore në 21 qershor. LSI tashmë ka nisur prezantimin e kandidatëve për këshillin e ri bashkiak, ndërsa synon që rritja e saj elektorale të jetë më e madhe se ajo e 23 qershorit për një përfasim të denjë të Shkodrës.